Rezultati i zgjedhjeve tregoi se përtej çdo denoncimi i kontestimi, kemi të bëjmë një organizim të organizuar të opozitës. Së pari, të shohim parimin, nuk din apo nuk duan. Në fakt, opozita thot se bandat të lëviznin në Elbasan, qarkullonin, ishin nëpër hotele, zërat e saj ishin kritik. Tomori Zoti tha se nuk i pargjikundi. Tani nëse Tomori pret që bandat i dalin përpara, keq ka punën. Në Tiranë dikush na tha se Erion Braçe s'po bënte asgjë. Si ka mundësi? Doli me zë dhe me figurë, me një zyrë elektorale të paligjshme. Në Fier kandiduan Gazmend Bardhin, i cili 48 orë para zgjedhjeve deklaronte te njerëzit e afërt të Partisë Demokratike se nuk kishte komisioner, diku se edhe Luan Baçi ishte shitur te Belinda Balluku. Kohë më parë, opozita kërkonte me zjarr votën e diasporës, tani që hapen kutit, thotë mos numëroni, se i na i kanë patronazhuar. Votuan demokratët në Tiranë dhe zgjodhën Juridën dhe Ilirin. Dikush brenda opozitës thotë se është votë orientuar nga mazhoranca. Socialistët njerëzve të djathtë ju kanë thënë: "Okej, nuk doni të votoni Partinë Socialiste, jep ani Juridës dhe Ilirit, mos shkoni tek Ilir Meta." Opozita pretendonte se vota e heshtur dhe inati i qytetarëve do të rrëzonte qeverinë. Tani deri këtu nuk din apo bëjnë rolin e budallëve. Kjo është e vështirë për t'u thënë se të pranosh votën e emigrantëve kur nuk ke asnjë strukturë dhe thjesht dhe vetëm shkon në Greqi dhe Itali, diku e më larg për turizëm. Kur Edi Rama kishte një vit e më shumë që punonte me lista me emra me struktura, ndërsa Partia Demokratike në disa zona ka pensionistë që janë mërzitur me socialistët, të cilët premtojnë se do t'ia çojnë në votën Sali Berishës. Bëjnë sikur nuk din vërtet çfarë mund të thonë kur në Korçë, në Elbasan, në Fier, në zona të ndryshme në Tiranë, në Vlorë, në Gjirokastër, në Berat, të Gjetkë, importoheshin komisioner. Të njëjtët komisioner të qendrave të votimit ishin dhe numërues. Pa le më pas kur thonë se edhe komisionerët që kanë shitur. Por çfarë është kjo opozit? Çfarë është kjo Parti Demokratike që nuk ka komisioner dhe i shiten njerëzit? Çfarë është kjo opozit që nuk ka njerëz që t'i kontrollojnë emigracionin? Çfarë është kjo opozit që çon Gazmend Bardhin në Fier dhe nuk ka asnjë denoncim, thjesht dhe vetëm pallavra në rrjetet sociale duke u tallur me zegjinen? Çfarë është kjo opozit që pret që bandat i dalin përpara dhe t'u thonë mirëmëngjes? Ku ishin deputetët e Partisë Demokratike? Ku ishin kandidatët? Ku ishin strukturat? Ku ishin mediat e saj? Pse nuk shkuan të përplaseshin aty përballë, por thjesht dhe vetëm thonin që do ham njerëz? Po pse me fjalë bëhet ajo punë? Pse opozita nuk ishte në terren dhe në fushat? Çfarë ka ndodhur në Korçë, ku në fakt ka një humbje me rreth 30.000 vota dhe po festohet se doli një deputet nga lista e hapur? Festë e madhe se po rrim në opozit. Ku ishin drejtuesit politik, ku i kishin listat, të vraponin të mblidhin votat? Edi Rama bëri masakër. Cila ishte masakra e Ramës? Që nuk ke komisioner, që nuk je i organizuar në diasporë, që nuk të funksionojnë strukturat, që ke shkatëruar seksionet dhe grup seksionet, që u braktis kërkesa e qeverisë teknike dhe u kaluan në pallavra se do fitohej nga vota e heshtur. Pse do të votonte vota e heshtur Berishën, ndërkohë që e kishte me 1 milion vota, e kishte rrëzuar masivisht në 2013, sepse kishte program. Po kush po e besonte programin? Kush e përçoi poshtë programin? Gazmend Bardhi, Tomori Zoti, Edmond Spao në Korçë që doli për turp, lista e Elbasanit që u kthye dhe pjesa e mbyllur e saj, Vlora me një rezultat dramatik, Durrësi që fluturonin me një presh si ai i Gjirokastrës. Kjo është Partia Demokratike e dobët që nuk po pranon të vërtetën në sy. Partia Demokratike më e dobët se kurrë, që ja kanë coptuar votën partitë e vogla. Adriatik Klapa i ka qenë në terren më shumë se sa opozita e marrë së bashku, pavarësisht se kush e financon, Soros, Velia i Rama, gjithçka thuhet nga politika. Nuk ka rëndësi kjo pjesë. Atë ta hetoi Spaku, ku i gjeti fondet dhe si brodhi gjithë Evropën dhe e përtej oqeanit ditë e natë pa ndalim dhe i ka marrë opozitës më shumë se 15% të votave të saj. Agron Shehaj me financimet e tij, me një parti private me lekët që i vijnë nga biznesi, i ka marrë opozitës rreth 10% të votave të saj. Shkoi në Itali, në Greqi, doli në terren në Shqipëri. Më shumë punë bëri Agron Shehaj me një autobus se i gjithë autobusi i kandidatëve të Partisë Demokratike të marrë së bashku. Ku ishte LSI-ja në fushat? Kur pyetet çfarë po ndodh me LSI-n? Po punojnë fort. Kush po punon për LSI-n? Askush. E kuptuam kur tha Edi Blushi se nga brenda LSI-s kishin punuar kundër saj. Patjetër. Ku ishte PDU në fushat? Një parti e coptuar që njerëzit ja kanë marrë Partia Socialiste. A bëri dëm Lulzim Basha? Pa diskutim. Mund të mos ketë marrë vota për një mandat, por dëmin e bëri. Gjatë gjithë kohës Edi Rama e thërriste në debat, pas atij thërriste në debat Ilir Venozin, pas tij dilte Zegjineja me gazin. Ku ishte opozita? Ku ishte fushata e saj? Ku ishin njerëzit e saj? Shpesh ju është thënë dhe CNA ka shkruar. Shumë është raportuar gjatë gjithë kohës. Opozita hante grepat e Edi Ramës, pranonte votën e diasporës kur Partia Demokratike ishte shkatëruar në diasporë. Deklaronte se do të fitonte zgjedhjet, se i kishte zgjidhur koalicionet, mblidhte një grup partish me kujtim gjuzdrash, jenisherat e kompani me idenë që LSI është parti e madhe dhe PDU do t'ju sillte votat dhe kutit ju dolën bosh dhe tani thonë ishte një masakër elektorale. Mos vallë masakra e vërtetë është brenda Partisë Demokratike, ku duket qartë se edhe nuk din, por edhe nuk duan. Ky tashmë është një fakt i padiskutueshëm sepse shumë gjëra janë bërë nga padia dhe për të ndryshuar nuk ndryshuan kurrë sepse nuk duan.